Përshëndetje të nderuar shikues të DTV-s. Edhe sot po takohemi me emisionin 30 ditet. Emision ky i cili shkon live çdo ditë të Ramazanit në ora 17 këtu në DTV. Unë sot kam të ftuar drejtorin e shoqatës Bereqeti, Fitim Flugaj. Mirë se erdhe. Përshëndetje, selam për të gjithë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Ndërsa temën cilën do ta debatojmë është devotshmëria. Pjesë e emisionit mund të jeni si zakonisht edhe ju duke kontaktuar përmes numrit të telefonit i cili është poshtë ekranit televiziv apo duke na kontaktuar përmes Facebookut. Hoxhën si fillimisht do doja të dija çka nënkuptoj me fjalën devotshmëri ose devocion. Bismillah, walhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. E falenderojmë Allahun, e madhnojmë Allahun dhe salavati dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu përshëndesim të gjithë teleshikuesit e DTV-s, ndatë parë stafin që po realizon këtë program dhe lutim Allahun xhelle xhelaluhu që të sjell dhurata dhe shpërblime për të gjithë ata që punojnë, sa të qoftë një punë e vogël, qoftë edhe një fjalë mirë. Faleminderit. Kur kemi të bëjmë me devotshmërinë, devotshmëria është një fakt i cili ndodh me besimtarin dhe kjo paraqitet tek besimtarët, tek ata të cilët respektojnë Allahun xhelle xhelaluhu dhe janë të kënaqur me atë që Zoti ju ka dhënë nga pasuria dhe punojnë për të mirë, punojnë në drejtim të përmirësimit vazhdueshëm dhe mbi të gjitha kanë respekt ndaj krijuesit, i frikson krijuesin në atë aspektin, i frikson se mos vallë po gabojnë diçka, jo në atë aspektin se krijuesi është i tmerrshëm dhe vetëm dëshkon, por frikson në aspektin që të jenë sa më të devotshëm, që të jenë sa më afër krijuesit, që krijuesi fuqiplot të jetë i kënaqur me veprat e tyre. Dhe pikrisht kjo është ai kulminacioni i devotshmërisë dhe me një fjalë tjetër Hazreti Alia ose Aliu keremallahu wajhu, djali i xhaxhait pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai na jep një përkufizim të thjesht por shumë kuptim plot dhe thotë se devotshmëria është kur besimtari është i përkushtuar në zbatimin e rregullave, urdhrave të Allahut, i zbaton halalin dhe e ndalon veten nga harami dhe është i kënaqur me atë që Zoti i ka dhënë. Me fjalë të tjera, devotshmëria është, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur bën me shenjë se devotshmëria është pikërisht këtu. Në zemër. Dhe në këtë formë, thot i dërguari. Pra, devotshmëria është shërimi i zemrës me besim të plot në krijuesin fuqiplot dhe zbatimi i urdhrave dhe ndalimi nga ndalesat që ka ndaluar Zoti. Dhe kjo do të ishte ajo devotshmëria vërtet, gjë e cila është e kërkuar tek secili besimtar, tek secili njeri, por ata arrin vetëm ata që besojnë krijuesin e tyre fuqiplot. Ndryshe si arrihet devotshmëria? Përveç besimit. Devotshmëria arrihet faktikisht me angazhimin e njerëzit në drejtim të shfrytëzimit të energjisë pozitive dhe të jetë vazhdimisht ai i cili mundohet që me vepra të mira, që si thot i dërguari el halalu bayn wal haramu bayn, se cili njeri e kupton se çka është e mira, halali dhe çka është e ndaluara, harami, edhe përpiqet që ato t'i zbatojnë në përpikëri dhe në praktikën ditore, dhe thot ai është i kujdesshëm se si lëviz, si vepron, si ushqehet, si sillet me prindrit, si sillet me fëmijën e vet, si sillet me bashortën, me vllazërit, me motrat, me rrethin ku jeton, me rrethin ku punon, dhe thot ka një kujdes të jashtëzakonshëm. Ndryshe mund ta quajmë, mund të themi se devotshmëria arrihet nëse personi kalon në natyrshmërinë e plot, ashtu siç e ka krijuar Allahu, edhe përpiqet që
në bazë të natyrshmërisë që lind njeriu është i pamkat. Edhe kur ai është i pamkat dhe vazhdon që të bëjë vetëm vepra të mira, atëherë natyrisht se ai ka arrit nivelin më të lartë të devotshmërisë. Dhe reflekton vetëm pozitivitet aty ku është. Edhe pikërisht këta njerëz janë ata të cilët edhe i udhëzon Kur'ani dhe u forcon besimin dhe i drejton Kur'ani ashtu siç thot Allahu dhalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Pra ky është Kur'ani, libri i Allahut, i cili është udhëzues për ata që janë të devotshëm, për ata që në zemrat e tyre, si thot i dërguari, në zemrat e tyre do thot kanë ndjenja të larta njerëzilleku, të humaniteti dhe asesi nuk mendojnë askuj që t'i bëjnë keq, por gjithmonë mendojnë që të bëjnë sa më të mirën që është e mundur, një ashtu siç e thot edhe Allahu Musës a.s. kur e pyet Musa për disa çështje, disa cilësi që duhet i ketë një person në mesin e tyre, Allahu i thot, ai i devotshmi është ai i cili mendon për të tjerët siç mendon për vetë. Hoxh, si e trajton feja islame devotshmërinë? Faktikisht dini islam kërkon nga besimtarët e vet dhe trajton devotshmërinë si një pikë kulminante ku besimtari mund të arrijë kënaqësinë e Zotit. Dhe këtë devotshmëri vazhdimisht edhe Kur'ani, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithet e tij e kërkon që të jetë prezente tek secili besimtar. Prandaj Allahu xhalla xhalaluhu i drejtohet besimtarëve në shumë ajete kuranore, duke thënë: "O ju besimtar, keni frikë Zotin, bëhuni të sinqert. Ja eyyuhalladhina amanu, ittaqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun." Sadaqallahu al-azim. Pastaj thot fattaqullaha, disa ajete do thot i bën apel besimtarëve që të jenë sa më të devotshëm dhe të arrijnë nivelin e devotshmërisë, duke menduar vazhdimisht se çka ka përgatitur për të nesërmen dhe çka do ta gjejë nesërmja. Pastaj gjithashtu ja tërheq vërejtjen, sepse devotshmëria në fakt edhe mund të realizohet shumë më lehtë kur njeriu vazhdimisht e kontrollon vetveten e tij dhe mendon se çka ka vepruar dje dhe çka e pritet nesërmja. Nëse arrin që ta planifikoj në këtë formë dhe ta kuptoj në këtë formë, do thotë të analizoj punën e vet që ka bërë deri në këtë moment dhe çka e prit e nesërmja, nëse ai nuk ka realizuar atë që duhet, atë faktikisht ai i përvishet punës dhe realizon atë që Zoti xhella xhelaluhu e kërkon. Gjithashtu në ajetin kuranor që Allahu xhella xhelaluhu i drejtohet njerëzimit, i drejtohet njerëzimit, i thot: "Ja eyyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum." O ju njerëz, ju krijuar nga një nën dhe baba, ju bëra fise e kombe, që të njihenin mes vete, jo të mburreni ndaj njëri tjetrit, të krekoseni e të nënçmoni njëri tjetrin, po jo, që të njiheni si fise e kombe, popujnë mes vete, dhe të bashkëpunoni në punë të mira. Po, më i miri të krijuesi është ai që është më i devotshmi. Inna akramakum, nga mesi juaj më i miri, thot Allahu, është inna akramakum 'inda Allahi atqakum, që tek Zoti është më i devotshmi. E Zoti xhalla xhelaluhu është faktikisht ai krijuesi ynë që na kontrollon, na sheh se cili është më i devotshmi. Dhe cili mund të jetë më i devotshmi? Më i devotshmi, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo ndryshe si cilëson besimtarin e vërtet, është besimtari i vërtet më i devotshëm ai i cili e don të mirën atij të jetrit, një ashtu siç e don vetes tij, apo la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, siç e thot, do thot nuk kanë arrit nivelin e besimit. E niveli më i lartë i besimit është niveli më i lartë i devotshmërisë. Nëse ka arrit nivelin e besimit, thot nuk mund të arrijë
përderisa mendon edhe për të tjerët ashtu siç mendon për vete. Njeriu normal asnjëherë nuk mendon keq për veten e tij. Prandaj edhe ky është pra devotshmëria ka një rol shumë të rëndësishëm si te individi gjithashtu edhe tek shoqëria në përgjithësi. Hoxh, nëse një person ka arritur deri në një nivel të devotshmërisë dhe pastaj është pasivizuar, si e shpjegoni këtë? Faktikisht atyre ju thënë mistik të cilët futen në misticizëm, pasi arrin në një nivel të devotshmërisë, ka të tillë të cilët stopohen aty për aty dhe nuk vazhdojnë me aktivitet. Këtë nuk e kërkon Zoti faktikisht. Kjo është një lloj pasiviteti, por reflektimi i personit i cili ka arrit devotshmërinë vrehet në sjelljet e tij, kuptohet, në etikën e tij. Etika e njeriut e tregon edhe nivelin e devotshmërisë. Vetë sjelljet e njeriut, vetë forma të folurit, vetë forma e sjelljes me secilin person tregon se sa ka arritur nivelin e devotshmërisë ai person. Nga se nuk e bën për hir që njerëzit ta lavdrojnë atë, por e bën për hatër të Zotit, sepse vetëm Zotin e din hak dhe vetëm për hatër të Zotit i bën punë të mira. Njashtu, edhe ai person i cili arrin një nivel të devotshmërisë, fillon të vrehet se ka përmirësim në sjellje, ka përmirësim në të folur, dihet se në fenë islame, Kurani, po gjithashtu edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na mëson se si ne të flasim kur ne jemi në shoqëri, se si ne të flasim kur ne jemi në raport me prindrin, se si ne të flasim në raport me fëmijën ton, se si të flasim në raport me kolegët e punës e kështu me radhë, do të thotë fillon nga të folurit e deri tek sjelljet tjera, të cilat faktikisht duhet të reflektojnë të më të mirën e etikës dhe moralit të besimtarit. Cilat janë rezultatet konkrete të devotshmërisë së individit? Rezultatet konkrete janë shumë të larta, nëse ne i analizojmë ato, do të shohim se devotshmëria tek një student është realizimi i suksesit shumë të lartë në studimet e tij. Nëse është i devotshëm një punëtor, atëherë tek ai në praktik do të shohim se produkti apo prodhimi që varet nga puna e tij do të jetë në nivel shumë të lartë dhe shumë më konkret dhe shumë më preciz, ose të themi shumë më nivel, shumë më cilësor. Çdo gjë në praktik tregon cilësi nëse personi është i devotshëm. Nëse personi është i devotshëm, ai do të sjell faktikisht do të sjell një harmoni aty ku qëndron ai, ku jeton ai. Nga se, thamë më parë, të gjitha ato që i bën njeriu i devotshëm, i bën për hatër të Zotit fuqiplot. Dhe nëse i bën për hatër të Zotit, atëherë ai do të realizojë sukses shumë të madh në cilën pikë është caktuar ose çfarë do përgjegjësi që i është dhënë në shoqëri. Nëse ai do të jepet mundësia që të jetë një ministër i financave dhe do të ketë një buxhet shumë të lartë, ku do të ketë mundësi edhe të manipulojë me atë buxhet, siç bëjnë sot pushtetarët, jo vetëm të Kosovës, por të gjitha vendeve, atëherë ai ministër, i cili nëse ka devotshmëri në zemrën e tij, nëse ai ka arritë që ta kuptojë se është një krijues që na ka krijuar dhe është një krijues që na kontrollon në çdo moment, ai faktikisht nuk do të manipuloj, por buxheti i shtetit do të përfitojë nga puna e tij. Gjithashtu, jo vetëm kaq, ai do të mundohet që t'i sjellë të mira buxhetit të shtetit, arkës shtetënore, dhe do ta pasurojë atë ark, por kjo nuk është diçka teorike që po e them unë, apo nuk është diçka siç e quajnë, do thotë ndryshe e pamundur, por do të jetë një realizim i një vepre praktike dhe secili do të përfitojë nga ai. E morëm si shembull një ministër, e morëm si shembull një student i cili nëse është i devotshëm, nuk do të shikojë që si të manipulojë dhe si të vjedhë në provimet e tij, por faktikisht do të studiojë, do të rrekët studimit dhe me frikë të Zotit do të largohet nga shumë harllëqe, nga shumë punë të kota
dhe të realizoj një sukses shumë të lartë në studimet e tij. Një ashtu, një punëtor i thjesht, i cili është dhënë përgjegjësia një pune për ta kryer një punë fizike, ai nuk saboton me të, i ka frikë Zotin, është i devotshëm, edhe rezultatet e punës ato automatikisht vrehen dhe kanë bereqetin e Zotit. Secili njeri, nëse secili besimtar në veçanti, po dhe njerëzit në përgjithësi, edhe nëse nuk ka arrit ta kuptoj besimin e drejtë si duhet, por ka frikën e Zotit, ai arrin një nivel të devotshmërisë. Dhe kur arrin nivelin e devotshmërisë, ose ndryshe beson në ideale, siç janë për shembull popujt, sidomos dy popuj shumë të fuqishëm sot ekonomikisht, gjermanët dhe japonezët, që kanë dëshmuar në dynjë se me devotshmëri ndaj atë dheut, me sinqeritet ndaj atë dheut, me punë të devotshme, kanë realizuar, sot kanë krijuar shtetet më të fuqishme ekonomike në botë. Kjo është një praktikë e gjallë, që nuk është kjo vetëm një konkludim i imi, por kjo është një realitet të cilin secili e flet, por edhe ata të cilët e kanë studiuar e kanë kuptuar edhe më mirë. Do thot në aspektin praktik, devotshmëria sjell rezultatet më të larta në jetën praktike edhe sjell rezultatet më të larta në zhvillimin dhe realizimin e aspiratave të individit, po dhe të një populli. Faktikisht, nëse ne shqiptarët, që shumica jemi të besimit islam, nuk do të kishim manipuluar dhe nuk do të ishim munduar që të bëjmë lajka ta quaj ashtu ose lajthitje në disa gjëra, edhe do të ishim të devotshëm ndaj krijuesit, natyrisht se do të ishim edhe shembuj para shumë popujve tjerë se si realizohet suksesi të një populli apo si realizohen shumë aspirata. Unë mendoj, dhe kjo është mbështetur, mendimi im është i mbështetur në Kur'an dhe hadith, se nëse njeriu arrin që t'i friksohet Zotit, t'a doj Zotin, t'a respektoj Allahun, t'a respektoj krijuesin e vet pra, dhe të punoj me devotshmëri dhe sinqeritet, natyrisht se do të realizoj shumë dhe do të arrijë suksese të mëdha. Postja tjetër hoqë cilën e kam për ty është sa ndikon devotshmëria në realizimin e aspiratave të një populli. Megjithëse pak a shumë ne theksuam më parë se për të realizuar aspiratat e veta një popull, kuptohet aspiratat e cilat janë të ligjshme, po normal, një popull i cili ka identitet plot, qoftë identitetin kombëtar dhe fetar. Do thotë, ai popull i cili dëshiron të realizoj aspiratat e veta për të qenë një popull i zhvilluar, një popull me perspektivë, një popull i cili në hartën botërore zën vend, atëherë patjetër ai popull duhet të mbështetet në radhë të parë në besimin në krijuesin fuqiplot, dashurinë ndaj Zotit dhe ndaj dheut, dhe nëse realizon këtë dyja, e që e para krijon një nivel të lartë të devotshmërisë dhe sinqeritetit e transparencës, të tri gjëra do të thotë ndërlidhen së bashku dhe i mundsojnë që ajo shoqëri apo ai popull dal nga dalë të realizojë të gjitha aspiratat e veta, sepse ato pengesat që më së shumti e pengojnë një popull që të realizojë aspiratat e veta janë, siç e dimë, do thotë korrupsioni, familjarizmi, depotizmi, të gjitha ato janë të gjitha të ndëlidhura, do thotë krimi i klaneve të ndryshme, e kështu me radhë, gjë që feja, besimi, në veçanti po flas për besimin islam, nuk pranon, në radhë parë nuk pranon që të udhëheq ai i cili është më i forti dhe ka më të fortë, ose ai i cili ka shoqërinë më të fuqishme, apo i cili ka më shumë para. Në besimin islam duhet të udhëheq shoqërinë ai që është më i dituri dhe më i mençuri e më i sinqerti, më i devotshëm. A është kjo një gjë e keqe që po ndodh në popullin ton? Pothuajse në të gjitha institucionet tona, qofshin fetare apo institucionet shtetërore, nuk është që janë njerëz të adekuat në vendet kyçe
Për shembull, duke nisur prej instancave të larta. Ato fetare. Te fetarët do të bënin përjashtim, por sigurisht te institucionet shtetërore. Te fetarët mund të ketë gabime, por jo edhe gjërat e tilla çfarë ekzistojnë tek institucione tjera. Po. Sepse tek fetarët, tek institucionet fetare punojnë, do thotë, njerëz të cilët mund të jenë të ballafaquar me gabime, mund të ketë gabime, por kurse si nuk mund të ketë korrupsion dhe gjërat nivelit të institucioneve shtetërore. Unë ndërmjet pyetja masive që është kështu. Po, nuk ka problem. Megjithatë, ajo do thotë do ta quaj mendimi im, i cili thash më parë se çdo mendim që rrjedh që paraqitet nga ana ime, natyrisht ka mbështetje në ajetet kuranore dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por mund të ketë edhe ajo që vjen vetëm nga unë, mund të jetë edhe ballafaquar me ndonjë gabim, por realiteti është se nëse do të arrinim që shoqëria jonë ta kuptonte besimin e drejtë larg çdo paragjykimi, sepse ne faktikisht për momentin shumica e shoqërive, në veçanti këto shoqëri të cilat kanë ngelur në mes të rrugës, që jemi edhe ne, është e ngritur mbi shantazhe dhe mbi do thotë paragjykime të cilat po e dëmtojnë. Në radhë të parë, ne shohim se ka shumë paragjykime të tmerrshme ndaj njëri tjetrit, po dhe ndaj besimeve e kështu me radhë. Gjë që këto marrin kohën e tyre dhe njeriu sillet sikur toka që sillet rreth boshtit të vet, por toka realizon dy çështje, dy procese, sjell ditën dhe natën, ndërsa njeriu që sillet rreth boshtit të vet mbetet aty ku ka vetë dhe mbetet sikur peshku në ranë dhe dal nga dal do thotë shkatërrohet dhe vdes. Njëjta gjë është me popujt si ne. Ne faktikisht nëse do t'i ktheheshim besimit të mirëfillt, besimin në krijuesin një fuqiplot dhe do të kishim frikë respektin ndaj krijuesit, atëherë natyrisht se gjërat do të kishin shkuar jo, po do të kishin shkuar shumë mirë, do të kishin shkuar pikërisht do të ishin në nivelin e duhur saqë do të besfasonim edhe botën me të arriturat tona, sepse kaluan 20 vite dhe kjo Kosovë kaq e pasur me të mirat që i ka falë Zoti, me begati që i ka falë Zoti, me tokën që ka, me lumen që ka, me pasurinën toksore, po dhe mbi toksore, po mbi gjitha risorset njerëzore, risorset humane që po i quajnë, ose burimet njerëzore. Kosova posedon burimet më të larta njerëzore në nivel gjithë Evropës, do të thotë është numër 1. Dhe këtë tha me plot bindje. Mirë, po popullatën e ka në ndër më të varfër. Po, në bazë studimeve që i ka bërë Instituti KFOS, unë kam lexuar disa materiale të cilat japin do të thotë rezultate nga fusha mejdanit që quajmë ndryshe, që janë realizuar studimet, tregojnë se Kosova do thotë ka risorse humane njerëzore nivelit më të lartë në Evropë dhe ka mundësi, do thotë thjesht shqip, ka rini shumë vitale, rini e cila po sfidohet, dhe rini e cila është vendosur nën thjerrës dhe do thotë tani ballafaqohet me sfida të ndryshme. Duke filluar nga papunësia, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se në fund Allahu i thot Musa alayhi salam, kur e pyet Musa alayhi salam, në fund i thot Allahu se nëse dëshiron sherr, atëherë varfro një popull dhe ai ose një njeri i varfër ose ai popull i varfër do të kaloj në punë të këqija, në sherr, do të bëjt punë të dëmshme, jo vetëm vetvetes, po dhe rrethin ku jeton. Faktikisht, rinia jonë, nëse ne nuk arrim që ta edukojmë në frymën e besimit të drejtë dhe në devotshmëri e sinqeritet, ajo rini shumë shpejt mund të kaloj në atë që e thot pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin që tregon për Musa alayhi salam, ku në fund i thot Allahu, e nëse dëshironi sherr, atëherë njeriu bëja, do të thotë, imponoja varfërinë, ai do të kalojë dhe do të bëjë sherr. Mos para të vazhdojmë me një pyetje tjetër, si qëndrojnë muslimanët e ditëve tona me nivelin e devotshmërisë? Po kjo është një problem shumë i madh, jo vetëm në Kosovë. Ne po flasim këtu tash në këtë pyetje
Po flasim për muslimanet në përgjithësi, ditëve tona në përgjithësi në botë. Në muslimanet si individ ka shumë njerëz të sinqert, shumë të devotshëm dhe janë shumë adhetar, shumë patriot, sepse me devotshmëri arrihet realizohet dhe patriotizmi i nivelit më të lartë. Do thotë këtë nuk ka kush që mund ta mohojë, sepse devotshmëria e orienton edhe krijon hapësirë si në mendjen e tij, gjithashtu edhe në veprimtarinë e tij, që ai të jetë krejtësisht pozitiv dhe të kontribuoj me kontributin e tij, të jep kontributin më të lartë në për atë dheun e tij. Dhe ai pikërisht ai është patrioti i vërtet. Po sigurisht. Nëse është shkencëtar, ai do thotë janë dritë fytyrën popullit vet, atë dheut vet. Dhe do thotë kontribuon shumë lart, arrin që të realizojë diçka shkencore që tërë njerëzimin do t'i bëjë mirë, jo vetëm popullit vet, por mbi të gjitha nderën më të madhe e merr vatani vet. Atë dheut i tij. Muslimanët do të thotë si individ edhe në Kosovë, edhe jashtë Kosovës, kudo në botë, ka prej muslimanëve që janë shkencëtarët më të mëdhaj, si në NASA, si në qendrat shkencore të Evropës, ku dallohen si individ, nga se është i devotshëm, edhe qëllimi i tij kryesor është që ta arrijë kënaqësinë e Zotit, dhe kur arrin kënaqësinë e Zotit, arrin edhe kënaqësinë e njerëzve. Edhe atij instituti ku punon, ose të asaj shoqërie ku punon, ku vepron, po natyrisht edhe të dheut që i kontribon. Në aspektin shoqëror, muslimanët për momentin, devotshmëria e muslimanëve me emra, këto është fjala muslimanët me emra, normal se kanë manipulojnë nëpërmjet devotshmërisë për të realizuar gjëra të cilat, sidomos politikanët e shteteve muslimane, e përdorin si vegël për të realizuar, për të mashtruar popullin e tyre. Në aspektin shoqëror social, ne do të thotë muslimanët janë shumë larg nivelit të devotshmërisë që kërkon krijuesi fuqiplot dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cila është ndërlidhja e devotshmërisë me ndërgjegjen? Pak a shumë e përmendëm. Po, sigurisht. Mirë po, do të ishim në pikën ndërgjegja dhe devotshmëria. Aristoteli kur thot për njeriu, thot njeriu është një kafshë që flet. Dhe ndihen, ka ndërgjegje. Po. Njeriu në aspektin fiziologjik, biologjik, anatomik, ai do thotë ka zhvillimin një sikur kafshët e bimët, por nuk është ajo, njeriu s'ka të bëjë me kafshën. Kafsha është një produkt, një krijesë, një begati e Zotit për njeriu që t'i shërben njeriut. Njeriu pa ndërgjegje, faktikisht është problem se kalon në instinkt dhe bëhet më keqe. Zoti thot në Kur'an, ai i cili mbështetet në hamendjen e tij. Kur mbështetet në hamendjen e tij, dhe kalon ti nga shrej epshet e tij, edhe kalon në instinkt, ai bëhet si kafsha, thot, po dhe më i poshtër, dhe shumë më i ulët se sa kafsha. Ndërgjegja realizohet, ndërgjegja pastrohet në vërtet nëpërmjet devotshmërisë. Sepse njeriu mund të ketë kaluar një fazë shumë të rrezikshme të jetës tij, ku ka arritur që të krijojë edhe një bagazh të mëkateve, ta quaj ashtu. Dhe të shfutur në mëkate. Mirë po, në moment që prek në devotshmëri dhe pendohet dhe tregohet i sinqert nga pikërisht kur pendohet me sinqeritet, kthehet në devotshmëri. Dhe nëse do thotë ai ka bërë ndryshimin shumë pozitiv, apo ndryshe ka bërë reformën e jetës që do të reflektoj shumë shpejt në pozitive dhe ndërgjegja e tij do të fillojë dal nga dal të pastrohet. Do thotë devotshmëria është një mjet që mundëson që besimtari dal nga dal ta pastrojë veten e tij nga e kaluara e zymt, ta quajmë, nga kaluara që Zoti nuk ka qenë i kënaqur me të. Dhe kështu të arrijë nivelin e ndërgjegjes lartë. E ndërgjegja kuptohet nuk lejon që njeriu të bëjë gjëra të cilat nuk i përkasin njeriut si krijesa privilegjuar e Zotit. Ku na shpije devotshmëria?
Devotshmëria na shpije në paraq në botën tjetër, ndërsa në zhvillim, progres dhe përparim e prosperitet në këtë dynja. Dhe kjo, ne gjatë gjithë bisedës, folëm se si realizohet ajo, po faktikisht, ashtu ka premtuar Zoti, ata të cilët janë të devotshëm, dhe të gëzojnë të mira në dynja, por dhe të gëzojnë edhe të mira shumë të mëdha në botën e amshuar, për cilën se cili duhet mendoj, sepse bota e amshuar, ndryshe i jep kuptimin e kësaj bote, dhe arrin që të krijoj devocionin tek njeriu dhe të krijoj sinqeritetin dhe të nxjerrë në faqe pozitivitetin apo ndryshe energjinë pozitive e cila është më kërkuar që secili njeri ta vendos në lëvizje dhe në dispozicion gjatë jetës tij. Hoxh, ju jeni edhe siç ju paralajmërova në fillim të emisionit, drejtor i shoqatës Bereqeti, e cila është nën umbrellën e Bashkisë Islame të Kosovës. A mund të na flisni pak a shumë se gjatë këtij muaji shoqata juaj dhe Bashkia Islame e Kosovës a kanë bërë ndihmë, sa janë mirë me bamirësi aktivitetet tuaja nëse shoqata humanitare Bereqeti, e cila funksionon, do thotë që nga koha e luftës, por që ka që 14 vite që unë mund të quaj menaxhoj këtë shoqat, dhe cila vepron kuadrat Bashkisë Islame, po në njëjtën kohë si një organizatë jo qeveritare. Si çdo vit, edhe këtë vit ka realizuar mjaft në drejtim të ofrimit të ndihmës, më falni, ka ofruar mjaft ndihmë për ata të cilët kanë nevojë në gjithë territorin e Kosovës. Ne faktikisht kemi koordinatore dhe qendra tona në çdo këshill të Bashkisë Islame të Kosovës, kudo nëpër komunët tona. Dhe vetëm nga fillimi kemi startuar diku me 7500 pako. Kemi startuar në fillim të Ramazanit dhe vetëm në Prishtinë është realizuar diku një numër disa mish, do thotë, po me mira. Një shifër shumë e mirë. Dega jone cila funksionon në kodën e trimave, faktikisht ka realizuar shumë këtë hetim normal me përkrahjen tonë, pa rezerva vazhdimisht, por edhe me përpjekjen e koordinatorit tonë në Xhmi Hoxhës, i cili është i palodhshëm. Ajo që ka realizuar është në pej gjithashtu përveç të dielave ofrohen mbi 300 shujta, 300 iftare, gjithashtu edhe pakot dhe ndihmave, edhe atje kanë kaluar do të thotë numrin 1000, kështu që në bazë të statistikave kemi realizuar mbi 20.000, do thotë janë pako ushqimore, po. Kur llogaritet hoxhallarët tonë dhe do thotë të cilët ne faktikisht i kemi koordinatorët tonë, qoftë edhe nga njëherë kur harrojnë të përmendin emrin e Bereqetit, por kemi disa fakte, për shembull koordinatori në Gjilan gjatë këtyre ditëve kanë shpërndar disa qindra ndihma. Është përmendur këshilli, nuk është përmendur Bereqeti, por kjo nuk ka rëndësi sepse koordinatori është, domethënë, është një punë e Bereqetit Bashkisë Islame, sepse Bereqeti është i Bashkisë Islame dhe kur çdo gjë bëhet nga pjesëtarët dhe koordinatorët tonë, ajo është një punë e Bashkisë Islame dhe respektivisht edhe e Bereqetit. Në falni se agjerimi ka të tanë. Doja të dija cili qytet apo cila komunë është më nevojtare sa i përket këtyre pakove ushqimore që i bëni për Ramazan apo gjatë ditëve tjera? Grumbullimi i popullatës në kryeqytet nënkupton se këtu është ajo nevoja më e madhe. Sigurisht, sepse kanë ardhur nga vende të ndryshme. Ne jemi munduar që t'i prekim edhe zonat rurale, ikim pak a shumë edhe në fshatra, sepse ka disa fshatra që janë lënë pas dhe nuk ka interesim shumë në to. Gjithashtu ne për shembull në zonën veri lindore të Shqipërisë, tri rrethe atje, edhe atje kemi funksionuar dhe kemi arritur që të depërtojmë dhe të ndihmojmë. Atje sidomos janë shumë të lënë anash. Andej kufirit apo knej? Andej kufirit. Po, në Shqipëri. Po, por edhe nuk kemi lënë thuajse asnjë qoshe të Kosovës pa depërtuar me pako ushqimore, edhe me gjërat të cilat kanë nevojë. Gjithashtu kemi shtruar shumë iftare,
Sonte kemi iftarin I cili do të shtrohet për 400 persona, 400 deri 500 persona me aftësi të kufizuar dhe të moshuar. Këtu në kryeqytet apo? Po, në kryeqytet. Kemi shtruar edhe disa herë të tjera, do thotë, më falni. S'ka. Kemi realizuar mjaft në këtë drejtim dhe gjithashtu gjatë këtyre ditëve ende do të vazhdoj shpërndarja e disa donacioneve që në kanë arritur nga bashkëdhetarët tonë nga Amerika e nga Evropa. Do thotë vazhdon vazhdimisht deri edhe për Bajram e kështu me radhë, do thotë gjatë gjithë vitit jemi aktiv, por lirisht mund ta themi se nëse bëhet një numërim I saktë, atë del mbi 20.000 familje që kanë marrë vetëm brenda muajit të Ramazanit. Vetëm brenda muajit të Ramazanit. Mbi 20.000. Jam I sigurt kjo është një statistikë do thotë më sakta. E nëse kërkohet lapsi atë mund t'i vëmë lapsin dhe mund del shumë më shumë, ndoshta edhe mia tjera mas 20. Hoxh, a keni ndonjë kërkesë apo ndonjë diçka me që jeni kështu për shembull për ata që duhet të japin donatorët donacionet e tyre në shoqatën? Të gjithë ata të cilët janë të devotshëm. Sepse e dim që shoqata më mirë se e duan Zotin, edhe e duan të mirën e njerëzimit. Nëse kërkojnë transparencë, ne jemi transparent, mund t'i ofrojmë edhe mund të shkojmë edhe me personin deri te vendi ku ai kërkon që ta shpërndaj një të mirë që ja ka dhënë Zoti një begati. Por mos e shtrëngoni dorën të gjithë të rishikuesve të DTV-s, po të gjithë besimtarëve musliman. Ju themi se duhet ta dallojmë. Ne nuk pranojmë zakatin në para. Ne pranojmë zakatin në mall dhe shpërndajmë atë. Pranojmë sadaka, po zakat jo, dhe vitër jo. Vitri duhet jepet në institucionet e bashkisë islame, në medreset, ai shkon nëpërmjet këshillave, nëpërmjet hoxhallarëve, nëpërmjet qendrave të bashkisë islame, dhe ai është vendi më I sigurt sipas asaj që e kanë deklaruar ulemaja dietarët e mëhershëm të këtyre trojeve. Prandaj këtu nuk ka dilemë, vitri duhet I ofrohet sepse pa vitër nuk lansohet agjërimi ynë, nuk shon te krijuesi fuqiplot, prandaj duhet jepet, por duhet kujtohet ku jepet, sepse është I ndërlidhur me agjërimin. Nëse nuk jepet në vendin e duhur, atëherë agjërimi ynë nuk mund të plotësohet, nuk mund të realizohet qëllimi esencial I tij. Hoxh, vazhdoj me pyetjet e shikuesve, dhe të lutem shkurtimisht sepse kemi shumë pak kohë. Të jesh I devotshëm, a është fillimi I imanit apo është një shkallë e lartë e imanit? Qamili nga Peja pyet. Fillimi I imanit nuk mund të themi, por është realizimi I forcimit të besimit, nga se me devotshmëri arrit niveli që Zoti e kërkon, do thotë atëherë ka arrit besimin më final. Të jesh I devotshëm, a do të thotë se të jesh I vazhdueshëm në vepra liridoni nga Prishtina, pyet? Të jesh I devotshëm, mos kthesh në vepra të këqija, po gjithmonë të punosh halal dhe të largohesh nga harami. Selam aleikum, e përshëndes hoxhën dhe kam një pyetje. Duaja a pranohet më shumë në sejdë, se disa hoxhallar po thonë, e disa tjerë duaja, lutja I pranohet të devotshmit. Në radhë parë, lutja, këtu se kemi theksuar, lutja I pranohet ai që plotson kriteret, që plotson kushtet. I devotshmi I plotson kushtet, dhe të devotshmit Zoti nuk ja kthen lutjen prap. Por më afër me Zotin, sipas hadithit të pejgamberit alayhis salatu wassalam, dhe kur mund pranohet më shpejt duaja është në sejdë. Një pyetje tjetër është sidomos në sejdë të namazit sabahit. Po, sigurisht. Përshëndetje të nderuar, desha të pyes hoxhën një këshill. Burri më ka tradhtuar me një kojshike edhe sa herë dal jashtë e shoj apo hyn në gjunah ajo, që po e shon burrin e vet apo atë kojshikën, s'po di tash cilin e shon. Sharja në Islam nuk lejohet. Duhet lutet te Zoti që Zoti t'i udhëzoj edhe atë, edhe burrin, edhe atë kojshikën. Dhe sepse ne shariati nuk ekziston, ne jetojmë në urfi, prandaj lutja, si zakonisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është lutur që edhe ata më të këqij të udhëzohen në rrugën e drejtë, kështu që ne duhet lutemi që t'i udhëzoj Allahu dhe të largoj
nga i vesi keq, nga i haram. Na tregon pak hoxha në lidhje me vazhdimin e agjerimit edhe për 6 ditë me përcjell Ramazanin. Pse bëhet dhe a ka shpërblim graniti nga Ferizai pyet? Shpërblimi është shumë i madh. 6 ditët e Shevalit janë shumë të rëndësishme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin sahih thotë se ai që agjeron Ramazanin dhe e vazhdon, e plotson me 6 të Shevalit, ai sikur ka agjeruar tërë vitin. Llogaria është shumë e lehtë. 1 në 10. Faktikisht në Islam është një vepër e mirë, shënohet 10 sa 10 vepra ose shpërblet sa 10 vepra. 30 ditë nga 10 300, edhe 6 nga 10 60, atë 360 ditë i ka viti. Atëherë po i bie sikur ne kemi arrit në bazë të vlerës, nuk po them në bazë të në bazë të rahmetit Zotit, mëshira e Zotit na i shpërblen 1 me 10. Atëherë 30 ditë herë 10 300 plus 6 herë 10 60 360. Atëherë hadithi pejgamberit alayhi salatu sallam del se edhe në aspektin praktik ne mund ta kuptojmë shumë lehtë se po arrim me 6 muaj Sheval që nuk është shumë rëndësi të vazhdojnë 6 ditë rresht. Mundesh për shembull një sot një nesër. Jo mund e hanë ajte. Po. Se realizohen, sepse 3 hana 3 tente janë brenda muajit. Sigurisht po. Atëherë 3 hana 3 tente, atëherë i bën 9, ose i bën 6. 6 edhe e arrin shpërblimin e ditëve të bardha. Edhe ka realizuar ata. Edhe ka realizuar edhe atë tjetrën se ka agjeruar të hanë tente një sunet i fuqishëm i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kështu që ka arrit Allah i kabul inshallah. Amin. Hoxh, a ke një këshill apo mesazh për fund? Mesazhi është gjithmonë ne vazhdimisht biseda jonë ishte për plot mesazhe, por sigurisht po përfund një diçka që do ta përmbyllte. Rinin, e kisha lutur rinin që devotshmëria e tyre të realizohet sa më shumë dhe të arrijnë që kjo devotshmëri të reflektojë edhe në veprimet e tyre, në veshjet e tyre, në ecjen e tyre, veçanërisht gjinia femërore, sepse shohim shumë vajza të ndershme të cilat bëjnë namaz, i lutën Zotit, ruhen nga harami, kanë kujdes, por nuk kanë kujdes në veshjen e tyre. Ekspozojnë pjesët, do thotë, ekspozojnë trupin e tyre, gjë që të kenë frikë Zotin tamam, të arrijnë devotshmërinë e plot dhe veshjen e ka caktuar Zoti femrës. Nuk ja kemi caktuar ne muslimanët. Ne sa për neve ato mund të veshin çish doin. Mirë po krijuesi ja ka caktuar, kështu që të kenë kujdes. Ky është një mesazh sepse veshja është një nga reflektimet më të qarta se çfarë niveli është një popull, ku është niveli kulturor. Do thotë një dietar Muhamet Ghazali i riu thotë se për fat keq thotë ne po shkojmë ka ignoranca moderne. Po i prodhojnë rroba thotë që ta zhveshin femrën. Moda e cila po ndiqet, ajo është një zhveshje moderne e cila tregon për ignorancë, nuk tregon për kulturë. Kultura dhe civilizimi shkon nga ajo që njeriu të kompletohet sa më shumë, e jo të zhvishet sikur kafsha. Kafsha nuk di të zhvishet. Atë njeriu e krahason veten me kafshën, ai i cili nuk ka kujdes në veshjen e tij. Prandaj mesazhi është që rinia të ruhen, ta sfidojnë këtë kohë kaq të vështirë dhe edhe pse është nxehtë, të kenë kujdes në veshjet e tyre, të kenë kujdes në sjelljet e tyre dhe në studimet e tyre. Nëse ata do t'i vishen si duhet, do t'i rreken si duhet punës tyre, në radhë parë ata duhet ta kërkojnë bekimin e Zotit. Sepse shpesh herë punojnë me orë të tëra, ndoshta nuk flen as pak, por rezultati është zero, nga se nuk e ka bekimin e Zotit, nuk ka arritur që ta merr bekimin e Zotit. Ka emrin musliman, edhe ndoshta edhe fal namaz, por nuk i plotson shumë kritere tjera, dhe kështu nuk e fiton bereqetin e Zotit dhe nuk e realizon ato që ai dëshiron. Do thotë punon 24 orë dhe në fund nuk ka asgjë. Pse? Ai duhet ta bëj pyetjen pse. E pyetjen unë përgjigje po ja jap. Nuk e ke fituar kënaqësinë e Zotit. Nuk e ke fituar bekimin e Zotit. Nuk e ke fituar begatinë e Zotit. Pa bekimin e Zotit nuk mund të ecim para. E bekimi i Zotit arrihet me besim, me devotshmëri, me sinqeritet dhe me përkushtim
ndaj halalit dhe largim ndaj prej haramit. Hoxh, të falenderoj për prezencën tënde. Unë e falenderoj juve, stafin e televizionit Dasma, TV Dasma. Falenderit. Edhe gjithashtu lusë Allahun fuqiplot, që këtë muaj të madhënishëm, të ditë fundit Ramazanit, Allah inshallah t'i ketë pranuar gjitha veprat e mira, ibadetet, agjerimin, namazin, leximin e Kur'anit, këto fjalë të mira që i folëm këtu, e gjitha ato që i flasin besimtarët, hoxhallarët e të tjerët, inshallah Allah i pranon nga veprat e mira e ju, Allah ju shpërblef me të mira. Faleminderit. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për ju sot. Ne bashkë shihemi nesër me një tjetër mysafir.